Drejtuesit e automjeteve kanë dalur automjetet e tyre për disa minuta edhe në rrugën transballkanike përballë selisë së re të Partisë Demokratike në Florë. Ashtu siç ishte njoftuar, edhe rruga transballkanike është bllokuar në orën 11, ku drejtuesit e automjeteve janë bashkuar protestës të thirrur nga Partia Demokratike kundër çmimit të lartë të karburanteve në vend. Drejtuesit e automjeteve që ju përgjigjen thirrjes së Partisë Demokratike për të protestuar në mënyrë qytetare, thanë se ju bashkuan kësaj proteste paqësore për të ngritur zërin për çmimin e lartë të karburanteve. Ne kemi ndaluar këtu që për një presë respektive të gjatë të sistemit, pasojë për çmimin e lartë të naftës, unë jam mekanizator bujqësie, dhe çmimi i naftës të rreth bujqësisë ndikon shumë, ndikojnë shumë plerat kimike, gjitha të dhe, nda kemi darë kërë protestë. Dhe kryesoria është nafta, të nuk e përbalan do të më, të është kryesoria. Kemi ndaluar të në shënjë proteste për çmimet e rritura të naftës, për çmimet që edhe pse nga sa të gjojmë në televizion dhe bjen në bursë në Shqipëri nuk njojnë udje, dhe gjitha kjo vjen për shkak të taksave të rritura të qeverisë, të taksave që janë mbi normale dhe mbi mesatare europiane. Tani, kjo është një protest për të sensibilizuar opinionin lidhur me është hapi par i protestës, dhe ndoshta do të përshkaktohet, do varet edhe shumë nga forcat politike dhe nga shoqëria civile që mbështet protestën. Protestojmë për çmimin e lartë. Për taksën e qarkullimit që ka vendosur ky kryeminist, që për fat keq është edhe deputet i zonës, të marrësh 1000 lekë, 100 lekë të vjetë, 100 lekë të reja ose 1000 lekë të vjetër, 1 litër karburant. Të taksosh mjetet bujqësore ku nuk janë në fshati. Taksosh mjetet bujqësore ku s'del kurrë në qarkullim. Do të thosh që të mbytësh ekonominë e këtij vendi. Ne jemi pa punë. Është karburanti më i shtrenjtë nga rajoni, jo në rajon, për në gjithë Evropën, është karburanti më i shtrenjtë, dhe protestojmë paqësorë. I bëjmë thirrje kryeministrit, i vegjë ishin kokës, te gjithë këto taksat, sidomos 207 lekë në fundi që shtoj, te gjithë taksat, tu letë që mimi karburantit, kërësoj njëzit, po ashtu i bëjmë thirrje kërëtajt opozitës, që këtë platformë të hedhin në programën e tija, heqin në taksë qarkullimin nga nafta, që neve punojmë. Çmimi i lartë i karburanteve përëndonë çdo ditë dhe më shumë xhepat tanë dhe ne nuk mund ta përballojmë më këtë situatë, thanë qytetarët që morën pjesë në protest. Sipas tyre nuk është e drejtë që Shqipëria të ketë çmimet më të larta të karburanteve në rajon.